A ka nai vullnetar? Çka është vullnetar? Vullnetar nuk është veçaj që quhet me a thonë mësimin e fundit për me a bo qefin mësusës. Për me ka vullnetar, duhet me pas vullnet mirë me bo diçka të mirë për komunitetin. Me ndihmu tjert, me ndihmu shoqërinë, me njoftu njerëz shoqëni dhe lidhje të reja. E me mësu sene e me provu sene. Me mësu qysh është me kanë lider e qysh duhet me organizu diçka. Me u aftësu në karrierë, me rritve besimin. Një sandi vogël mundet me bo një ndryshim të madh. Mjafton veç me aktyti kujt buzëqeshën e me tu bo zemra mal. Puna vullnetare mbrohet edhe me ligj. Puna vullnetare llogaritet si përvojë pune. Për me kanë vullnetar nuk ke nevojë me studiu vullnetarologji. As me pas emrin vullnet, për më shumë na mëson Kastriot Mehmetaj, nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ajo çfarë do të bëni është të vizitoni faqen Kosovo Volunteer. E vetmja faqe zyrtare për njohjen e punës vullnetare. Pasi që të regjistroheni, mund të shikoni mundësitë për punë vullnetare dhe të aplikoni aty ku ju dëshironi të kontriboni. Ky kontribut juaj nuk humb. Për çdo punë që ju bëni, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit nëpërmjet platformës do të certifikojë si vullnetar të Kosovës. A ka ndonjë vullnetar? Ti për shembull, çka je të bëj? Mos rrin shpe. Çu kontribut diçka për komunitetin? Kime ja dit lezetin.